الحمد لله رب العالمين أصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه الله سبحانه وتعالى فلندرم درس الصلوات والسلام تونا mi pejgamberin ton Muhammedin alayhi salatu wasalam i dërgojmë mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata që rrugën e këtij pejgamberi deri në ditën e gjykimit e pasme. Vazdojmë vllazni me betejën e cila miniher ka ndodh pas betejës së çlirimit të Mekës. Ne kemi përmend dersin e kalum se çlirimin e Mekës nuk ka pasur deni ballafaqim mes dy ushtrive, vetëm se nga ana domethënë veriore ku ka hin, nga ana jugore ku ka hin Khalid ibn al-Walid radhiyallahu ta'ala, por ndryshe nuk ka pasur humbje të mdoja ka të dionë, dhe aska muslimon, dhe aska ka mushrikët. Pas firimit Mekes, shumica e kabileve të mdoja të arabve kënë shpreh dëshirë të hinë fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe kënë dërgu delegat cilët do të flasin emër të tyre dhe cilët do t'i tregojnë për Amerit Alihi salatu wa selam se kënë ardhë për të pranu fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Mirë po ka pat disa prej kabileve të mdhaja cilat nuk këndesh të hinë në udhëhecin apo në sundimin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, asë që ta pranojnë fejnë në Allahu subhanahu wa ta'ala. Problemi më i madh ka qenë se një prej këtyre kabileve ka qenë fqi i Qurayshve. Ato janë kabilja Hewazin e cila ka jetu në Taif, apo Thaqif. Kabilja Hewazin është kabile e madhe e cila, do me thonë, ato njerëzit e së cilve jetojnë pinë, një u këtë shami deri në veri tjemeni, do me thonë është një prej kabileve më të mdoja adnanie, kabileve të arabe të vjetra. E Thaqif është pjesë e kabiles Hewazin. Qëtash Hewazin si kabile kryesore nuk ka deshti e në fejnë Allahut. E flamurin e luftës kundër muslimanve ka marrë një prej, do me thonë, degve të kësaj kabiles, a është kabilja e Thaqif e cila ka jetu në Taif. Në Ameri Alihi Salatu, se me ka ditë se e ka kuptu rëndësin e hirjes dhe me thëmbenu Thaqif në Islam edhe të Hewazin. Edhe kjo është pa pin fillim kur pe Ameri Alihi Salatu Sram ka bot davet dhe nuk ka hec davetin Meke, ku ka shku pe Ameri Alihi Salatu Sram? Ka shku në Taif, apo? Për shkak se e ka ditë se Thaqif edhe Hewazin jënë prej kabileve më të forta arabe. Nëse ato e pranojnë dinin Allahu subhanahu wa taala, do të jetë më lehtë për të shpërndarë fejë Allahu subhanahu wa taala. Mirë po, e dini rastin për kashu pejgamberi alayhi salatu wa salam ato i kanë lef, do të thonë budallëta atinve në fëmijët atyre dhe e kanë gurzu pejgamberin alayhi salatu wa salam, pastaj është kthyer pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përsëri në Mekë. Sidoqoftë, pejgamberi alayhi salatu wa salam ka shpresuar që këto të hinë fejnë Allahut, edhe të jenë prej të parëve cilët pas lirimit Mekës do të dërgojnë njerëz, delegacion i cili do të shpreh dëshirë për të hinë fejnë Allahut azza wa xhel. Mirë, po kjo nuk ka ndodhur. Bile, kjo kabile tu kanë pejgamberi alayhi salatu wa sallam Mekë u kanë ndihmuar me kelive Qurayshve në luftë kundër pejgamberit alayhi salatu wa sallam. Pasi ka dalë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej Mekës në Medinë, do të thonë ka bëu hijret, këto janë tërheq pak. Edhe pse u kanë mbajtur shpinën Qurayshitëve, mirë po janë tërhequr përgjithsinë ballafaqim me muslimanët. Nuk kanë pat dëshirë. Edhe kjo kthehet për di shkaqje. Shkaku i parë e kanë menduar se Qurayshit mjaftojnë si fuqi, do të thonë gadish në arabik, se fuqia e tyre mjafton për të luftuar muslimanët. E dita, kjo ka arsye rezultat se këto nuk e kanë kuptuar fuqinë reale të Islamit dhe të muslimanëve. Kanë mendu se këto për 2-3 vjetë dhe shdukën dhe shkatronë, sepse ki njeri është si krejt tjere cilët kanë dalë për para këti. Pretendojnë se, në me thonë, kanë ardhë me fetë re, duke shpresu të marin sundim. Kështu kanë mendu, në me thonë, Thaqifi edhe Hewazin për gjithësi. Andaj nuk kanë hinë luft me musliman. Për posë në Bedër, për shembul, ato kanë pat aleatët e vetë prej Qurayshve, kur ka shpëtu ai karavani e Ebu Sufjanit, to i kanë bindë aleatët e vetë kthehen pi luftës, Benu Zuhra. Ato skandal në Bedër me kabile tjera të Qurayshve, me thonë me pjesë tjera. Janë kthy për shkak se Thaqifi i ka bindë që të kthehen, për shkak se domethënë Ebu Sufjani ka shpëtuar me karavanin e vet. Kur ka ardhur në sulh al-Hudaybi, në marrëveshjen e Hudaybis, Ebu Mas'ud al-Thaqafi e kina përmend ditëra na përdese, ka qenë si delegati i Qurayshve tek pejgamberi alayhi salatu wasalam. Ndërmjetësoje dhe i ka pëlqyer mënyra se si pejgamberi alayhi salatu wasalam i ka pasur ende.
Andaj është pajtu me propozimin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, edhe pse kurëshët në fund kanë thënë, s'na duash ti sepse ti nuk e njeh këtë njerëz. Do të thonë, nuk e njeh pejgamberin alayhi as-salatu wasalam. Këto, selam. Thaqifi edhe Hawazin kur muslimat janë nis për Mekë, këto e kanë ditë se një ushtri e madhe nga Medinja është tu dal, mirë po ne si shtam pejgamberi alayhi salatu wasalam nuk u ka tregu ushtarëve se ku janë nis. Vetëm udhëhecve të ushtrisë, komandante, për ndryshe ushtarët e thjesht nuk e këndit ku janë nisë. Deri sa kanë arrit të këvendi ku dahët rruga për në Taif edhe për në Mekë. Hewazin kanë mendu se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka dërgu ushtri për ata. Pse? Për shkak se e këndit se pejgamberi salatu wasalam është marveshje ka me Qurayshët. Marveshjen e Hudejbjes dhe e këndit se ki njeri nuk e thënë marveshjen. Ama nuk e këndit se këto e kanë thënë marrveshjen me pejgamberin alayhi as-salatu wassalam. Andaj kur kanë dëgjuar se një ushtri e madhe prej 10 mijë vetëve është nis ka ato kanë përgatitur ushtri. Siç tregon El-Waqidi din sirën e tij, kanë përgatitur ushtri të madhe. Edhe përpara ushtrisë i kanë nxjerr krejt pasurinë e tyre. Ëm prapë ushtrisë, më fal. Krejt pasurinë e tyre, gratë dhe fëmijët. Pse? Kur të nisin, do me thonë, tikin prej betejes, ti shohin gratë e vetë dhe fëmijët e vetë dhe kjo ti ndalojë që ndrojnë në betejë dhe jo t'ja kthejnë shpinën në armikut. Mirë po kur kënë arë, pejgamberi alayhi salatu wassalam, deri tek vendi ku dahet rruga, nuk ka vazhdu për në Taif, se është nisë pejgamberi salatu wassalam për të shliru Mekën. Edhe e kënë pa se pejgamberi alayhi salatu wassalam nuk i ka për qëllim këtë kabile. Mirë po këto nuk kanë qëndru. Këto kanë desh të vazhdojnë luftën. Kanë kuptu se Qurayshët kanë në radhë. Kanë thonë shtash ne e marrim flamurin e shirkut. Ne dhe jemi të partë cilët dhe të luftojnë kundër Muhamedit dhe pasuzve të ti. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka qëndru në Mekë disa ditë, pas asaj kanë ardhur lajmet se një ushtri e madhe nga Hewazin dhe Thaqif është nis nga Taifi për të luftu me muslimat. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kanë dëgju plus se këto i kanë nxjerrë dhe gratë dhe fëmijët dhe devet dhe deret, çdo sen çka kanë pat, dhe ari dhe argjend. Kur kanë dëgju pejgamberi alayhi salatu wassalam nga i sahabi i cili ja ka pru lajmet ka thonë innaha ghanimatun lil muslimina insha Allahu gadan. Çajo, do të thonë kjo pasuri insha Allah është plaçk lufte për muslimanët të nesërme. Dhe kështu ka ndodhur. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka përgatitur ushtrinë e tij dhe ka ndërmarr disa hapa. Si sendi i parë që e ka bëu pejgamberi alayhi salatu wassalam, është se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ka dalë nga Mekja, do të thonë nuk ka vendos dalin jashtë qytetit. Mos ta bëjnë luftën brenda Mekës. Edhe pse në disa aspekte kjo është përparësi që ndojnë Mekë. Mirë po, pejgamberi alayhi salatu wassalam e ka ditë se banorët e Mekës para disa ditëve kanë hyrë në fenë Allahut. Kjo është 6 Shewal. Ina tu fol për datën 6 Shewal. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me 6 Shewal ka dalë nga Mekja. A ne kina thonë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me cilën datë ka hyrë Mekë, si shlirimtar? Me 7-njët, Ramadan. Do me thonë nuk është ku 20 ditë para fërsisht, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shkon në betejë 3. Edhe dinë se këto njerëz cilët kanë hyrë para diave në fe, nuk feja nuk ka zonë vend të mirë në përzemrat e tyre. Dhe ka ditë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nëse Thaqif edhe Hawazin vinë me ushtrinë e tyre në dyert e Mekës, e ka ditë se këto nga brenda do t'i tradhtojnë ashtu siç kanë tradhtuar jehudit në Ahzab. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka vendosur dalin jashtë Mekës dhe lufta ndodhe dikundi në rrethinën e Mekës. E dita që ka bo pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka marrë krejt ushtrinë e cila ka ardhur me të nga Medinja. Nuk kalon një pjesë të ushtrisë në Mekë, po krejt ushtrinë e ka marrë dhe me këtë ushtri është nisë. Plus asaj, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka shtuar edhe 10.000 njerëz. Sa janë bërë? Janë bërë 10.000, se kanë 10.000 në çlirimin e Mekës, çtash janë bërë 10.000. Prej tyre cilët i ka shtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam janë musliman të ri, apo ata cilët quhen në sire at-tulaqa. Pse quhen tulaqa? Se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u ka thonë idhhebu fa antum at-tulaqa, shkoni sepse ju jeni të lirë. E me këtë emër i kanë quajtur dietar të njerëz cilët sa e kanë pranuar fenë Allahut subhanahu wa taala. Dhe prej tyre ka pat njerëz cilët kanë qenë në parin e Qurayshëve. Pejgamberi alayhi salatu wasallam këto i ka marrë për disa shkaqe. Shkaku i parë është se këto kur dalin në luftë nuk kanë dalë për Allah shumica e tyre. Se para diave e kanë pranuar fen, ende nuk i kanë kuptuar mirë dosjetin e fenë Allah subhanahu wa taala. Andaj ka ditë se këto do të dalin për çfarë? Për pasuri, për plaçk lufte, sepse kanë dëgjuar se Thaqifi
Edhe Hewazin krejt pasurin e vetë e kanë marrë me vetë në betejë. Andaj këto do të dalin për pasuri. Peygamberi sasem ka shpresu se në përmjet kësaj pasurie do të aforcon zemrat e tyre në fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Plus asaj e ka ditë Peygamberi alihi salatu sem, kjo është ka ku i ditë. Nëse këto i len Meke, të çfarë do të bëjnë? Do të dahën nga Peygamberi alihi salatu sem. Do të riorganizohen dhe do të bëjnë ushtri të re për t'i luftuar muslimanët, sidomos nëse muslimanët pasojnë kundër Hewazin dhe Thaqif. Andaj Peygamberi alihi salatu sem i ka marrë me vete. E katërta që ka bërë Peygamberi alihi salatu sem, Peygamberi sasem kur ka ardhur nga Medinja në Mekë, ushtria ka qenë mirë armatosë. Dhe si argument për këtë është se kur i ka pa Ebu Sufjani është çudit me këtë ushtri. Këtë kina përmend dersin e kaluar. Domethënë është mahnit me mënyrën se si kjo ushtri ka qenë e përgatitur. Mirë po Peygamberi alihi salatu sem nuk është mjaftuar me kaq. Ka shku tek tregtarët më të mëdhej të armatimit Mekë dhe ka marrë armatim prej tyre, si Safuan ibn Umeje. Pastaj kur ja ka marrë Peygamberi alihi salatu sem, ka thonë Safuan ibn Umeje, ma merr me zort kët apo ma blen? Peygamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë ta marr me qira. Domethënë e marr, pastaj t'i jap paret për shërbimin cilin e ka marr. Edhe mbasi ja ka marr, domethënë armatimin e mirë Peygamberi sallallahu alajhi wasallam, e ka marr vetë Safuan ibn Umeje që të kujdeset për armatimin e tij, se si ushtria domethënë e përdor këtë armatim gjatë betejës. Këto hapa i ka ndërmarr Peygamberi alajhi sallallahu alajhi wasallam, edhe është përgatitur ushtria që të niset për në Hunejn. Hunejni gjendet dikundi 20 e diçka kilometre afër Mekës. Domethënë është një rrafshin afër Mekës e rrethuar me kodra. Peygamberi alayhi salatu wasalam ka vendosur që në këtë vend parafërsisht të bëhet betejë, dashohen pse parafërsisht për shkak se ushtria e Thaqifit edhe Hewazin kanë ardhur para muslimanëve, domethënë ato e kanë përcaktuar vendin. Jo se Peygamberi salatu wasalam ka dash bashkë në atë vend. Mirë po Peygamberi alayhi salatu wasalam ka dash në atë rreth dikundi të bëhet beteja dhe lufta mes muslimanëve dhe mushrikëve. Peygamberi sallallahu alajhi wasallam me 6 Shawal del nga Mekja me 12,000 burra, të armatosur mirë për ta luftuar Hewazin dhe Thaqif në Hunejn. Kur ka dar Peygamberi alayhi salatu wasalam, dhe kjo është numri më i madh dhe ushtria më e përgatitur deri në këtë moment në historinë islam. S'ka pasur ushtri më të mirë. Vetëm i ishin Mekë. Kjo është ashtë 12,000 plus armatimi ka qenë shumë më i mirë se sa në shlirimin e Mekës. E thamë se Peygamberi sasem ka marrë armatim 3. Sido qoftë, prej efekteve negative të prezencës së njerëzve cilët sa e kanë pranu islamin, ka qenë se këto kure kanë pa këtë numër të math, edhe kure kanë pa këtë armatim, jenë mahnit me vetën e tyre. Dhe kanë thamë, ne nuk ka mundësi të pasojnë atë disfatë. Edhe kjo smundja përhape edhe tek muslimanët e vjetër. Muslimanët cilët 15 vjetë kënë kanë muslimanë. Janë mahnit me vetën e tyre. Nëse në Bedër kina kanë 300 e disa njerës, sot jemi 12,000 e ku ka ushtrije cila mund të qëndroj para neve. Edhe krejt, do me thonë, kjo fjalë ka reflektu atë cilën e kanë patë të njerës në zemrat e tyre. Nuk është problemi të fjalë. Sepse Peygamberi alihi salatu wasalam ka thonë me një hadith, nuk ka mundësi të pësojt disfat, ushtri, prej 12,000 veta, përshkak numrit të tyre. Ka thonë përshkak numrit. A? Me thonë nuk vjen disfata nga numri i vogël, po vjen për shkaqe tjera. Këto kanë thonë, ne sot nuk ka shansa të humbim. Ne da shpartalosim armikun për disa orë. Edhe di pasrejna e sapet me Thaqife dhe Hewazin. Edhe kjo është përhapmi njëherë në ushtrin e muslimave. Dhe Peygamberi alayhi salatu wasalam e kanë dëgju. Kur e kanë dëgju, është mërzit Peygamberi sasem. Është mërzit për gjendjen e ushtarve cilët mendojnë se nuk ka ushtri ndinjë e cila mund t'u del për para. Edhe nuk janë bështet në fitoren e tyre në Allahun, po në qëfar janë bështet? Janë bështet në numrin e tyre dhe në përgaditjen ushtarake. Dashohëm se kjo është send i keq për cilin muslimant kanë marrë derz dhe kanë marrë mësim nga kjo betej. Pasi e ka bo Peygamberi sasem, e ka pa gjendjen e muslimanve, Peygamberi alihi salatu wasalam ka nis dhe ka bo dua. Ka thonë o Allah, me ndihmën të ndër luftoj. Me thonë o njerës, ne nuk luftojna me ndihmën e numrit madh, as me përgatitjen e fort, po luftojmë me ndihmën e Allahut. Ka thonë o Allah, me ndihmën të ndër ne lëvizim. Se nëse Allahu zdo kërkur s'mund të lëvize. Pastaj Allahu azze u gjerë ne ka përshkujt në mënir më të mirë
gjendjen e këtyre besimtarve në Kur'an. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, wa yawma hunainin idh a'jabatkum kathratukum, edhe ditën e Hunainit, betejën e Hunainit, kur juve apo ju ishit mahnit me numrin tuaj të madh. Ai numri ka qenë si shtam 12000 ushtar. Allahu thot juve atë ditë ju ka mahnit numri juaj i madh edhe përgatitja ushtarake. Thot Allahu falem tughni ankum shay'a. Mirë po kjo s'u ka bo as pak dobi. Ki numër hiç s'u ka bo dobi. Nda shohëm se në betej hiç nuk u ka bo dobi numër i madh i besimtarëve. Wa daqat alaykumul ardu, edhe juve u është ngushtu toka edhe pse shkretina ka kanë e gjërë. U është ngushtu edhe pse kanë kanë vendet e gjana, dhe me thënë shkretine pa banume. Shkretin krejt s'ka. Nuk ka banesa, nuk ka ndërtesa, nuk ka rrugë, nuk ka kur nisin. Allahu thot juve që kjo shkretin e gjanë, u është bërë e ngushtë. Pastaj thot Allahu subhanahu wa ta'ala, thumme u e lejtum mudbirin. Pastaj i këthit shpina duke ikë. Dhe Ameri alihi salatu wasalam, kur e ka pa gjendje në ushtris, ka marrë ushtarët dhe i ka përkujtu me rastin e një prej pejgamberve, të cilin e ka mahnit numri i pasuzet vetë, pastaj Allahu subhanahu wa ta'ala ka bo që krejt të vdesin. E ka mahnit numri i ushtri cilët kënë qenë prej iftarve të ti, edhe krejt kënë vdek. Për shkak se është mahnit me diçka e cila është ndorët Allahu subhanahu wa ta'ala. Nuk kemi ne shkak se numri është shumë i madh. Allahu azze u gjelë kur don e bon të madh dhe kur don e bon të vogël. Mirë po qëllimi i besimtarit është çdo vepër për cilën e bon ta lidhë zemrën e ti me Allahun azze u gjelë. Pasi ushtria, do me thonë sa ka dalë, kjo smundje vetë se a përhap në për zemrat e besimtarë. Edhe kanë diku kjo në lëvizjen e ushtrisë. Ne kina përmenjë se muslimant nga Medinja për në Meken, qoftë në Hudejbije, qoftë në qlirimin e Mekes, nuk u ka shku mbaj 11 ditë maksimum. A di që kjo i vjenë se mesatarja e lëvizjes një ushtrije në atë kohë ka qenë mes 40 edhe 50 kilometre. Mesatarja është 40 deri 50 km në ditë. Disa ditë kanë ecë më shumë, disa ditë më pak, po mesatarja është diku mes 40 edhe 50 km. Andaj shlirimin e Mekës, muslimanët kanë ardhur me 10000 njerëz për 10 ditë. A Mekja është diku nga Medinja 470 deri 500 km, varësisht prej rrugës cilën e kanë marrë. Sidoqoftë, Huneini është diku 20 e disa kilometre afër Mekës. Për sa dash të arrin muslimanët në Hunein? Për gjysmë dite, apo muslimant kanë arrit në Hunein për 3 ditë e gjithë deri në 4. I ka mahnit numri deri sa, në me thonë, kanë ecë ka dale, jënë dalë, kanë ecë ka dale, jënë dalë, kanë ecë ka dale, edhe pe Ameri Salseme ka pasë e ki problem është të ushtu gjdo dit e më tepër. Edhe kjo mahnitje me vetën e tide dhe në me thonë, gjendje e tyre e ka ba dhe t'i lanë dosin dhe tjera. Për shembull, nëse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë që kaç njerëz shkojnë dhe ta shohin gjendjen e armikut, ato kanë shkuar dhe s'kan ardhur. Tu mendu se ushtria ka ardhur mbas një javë. A 20 e disa kilometre, bëhet fjalë, nuk bëhet fjalë për 100 kilometre, apo për 500 kilometre. Pejgamberi alajhi sallatu wasallam e ka pasë kjo gjendje në ushtri është tu e shkatru këtë ushtrin para se të takohen me armikun. Armiku e ka shvizu nga, do me thonë, lëvizin e nga dalshmet muslimanve dhe ka artë në Hunein, ato e këmë përcaktu vendin ku dhe bot beteja. Kur kina thonë në betejën e Bedrit, ne kina thonë, kush ka arrit i parin Bedr? Muslimant. Pasaj qëfar këmë bo? I kënë lanë bunarat, pusat, pas shpine, kjo mos kënë mundësi mushtrika të pinë nga ato pusat. Pasaj i kënë zdjedh vendet më të mira në Bedr. Kjo është përparësi e madhe. Mushrikat kënë ardhë në Hunein, ato e kanë përcaktuar vendin e betejës, plus asaj kur ta shohim numrin e mushrikëve, da shohim se është difish më i madh. Mushrikët kanë qenë mes 20000 deri 23000. Domethënë numër shumë i madh. Hewazi ngërat nga jugi i Shamit deri, domethënë prej veriut të Jemenit, krejt fiset e Hewazin kanë ardhur luftojnë kundër pejgamberit alaihi as-salatu wasallam dhe muslimanëve tjerë. Si emiri i tyre ka qenë Malik ibn Auf al-Nasri. Aje ka përcaktu vendin e kësaj betejes, dhe kur kanë ardhë ato në këtë vend, kanë vendos disa prita rreth kodrave me një ngushtit ku është dashtë musliman të kalojnë. Se këto e kanë ditë se musliman të kalojnë ka i vend. Andaj ka vendos prita me shigjetar
për t'i prit musliman të kalojnë çdo moment. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka arrit dikundi para sabahit në Hunejn. Duke arrit në atë vend, muslimanët kanë hinë këtë ngushticë. Asë nuk e kanë dhërrejtë se armiku u ka bo pritë. Për shkak se informatat s'kën ardhë, i ka dërgu për Ameris, ose njërzit ama to, informatat s'kën ardhë. Kanë hinë këtë ngushticë edhe kanë nisë beteja. Momentet e parat betejës, muslimanët i kanë shti, kanë shti armikun, mirë po kjo vetëm se ka konë taktik luftarake, Malik ibn Auf, për t'i shti muslimanët endema thellë ngushticë. Kur i kanë shti mire, dhe kjo ka zgjat disa orë, ngushticë, do me thonë, janë tërhek, ka dalë, mushrikat janë tërhek, deri sa kanë hi mirë muslimanët në atë ngushticën, i kanë surmu nga të di antë, nga kodrat, me shigjeta. Edhe, shumica e muslimanëve janë plagos, cilët kanë hi, sidomos kalorësia, ngrijetës e cilës ka qenë Khalid ibn al-Walidi radiallahu ta'ala anhu. Dikush mund those, si mundët, pe amiri Allahut, Ebu Bekri, Omeri, Khalid ibn al-Walidi, Zubair ibn al-Awami, eksperta ushtarak t'i bëjnë këto gabime. Si ka mund kjo ushtri, e cila e ka çliru Mekën, do të thonë mënyrën më të lehtë dhe më të mirë, askush se ka kuptuar se janë tu e sulmu Mekën. Dietarët kanë thonë, i vetmi shpjegim është se Allahu ka dashur që nëpërmjet kësaj betejës t'i mësojnë muslimanët disa derse, disa mësime. Edhe krejt muslim, do me tha musliman të asaj kohë, dhe krejt musliman deri në ditën e gjikimit. Dhe ne vazhdojnë atë marim sim prej kësaj beteje, sa ishtë beteje e Hunejnit. Kur kanë hi musliman këtë, do me tha në ngushtic, i kanë sulmu mushrikat me shigjeta, deri sa thot Beraj ibn Azib, radiallahu ta'ala, ku gjujshin, do me tha, ja qëllojshin. S'kishte vend vetëm se bite shigjeta, anë shpin dikujt, anë qaf dikujt, anë trup dikujt. Vesh gjuj bjerë, gjuj bjerë. Ato si ka vra, shigjeta nuk ka vra miniherë në atë ko. Mirë po i ka plagos musliman. E ka ka putia ushtrinë e muslimanve dhe kanë nisë tërhiqen. E di nisa e në tërhek. Kret. 10,000 bura, kret janë tërhek. E ne kret kanë nisë që përndahën në përshkretin. Andaj Allahu kur i ka përshkret ka thonë, u e lejtum mudbirin. E këthi shpinën edhe ikët, s'ka mbet askush, sa kanë mbet, 1% e ushtrisë. A? Në me thonë, kjo është e minimumi, disa pi djetarve kanë thonë, kanë mbet 10 veta, deri 12 vetë. Kjo është katastrofë, krejt ushtria ka hikë, kalorësia është tërheke para, pastaj kanë njës, do me thonë, këmësorët, pastaj tjeret, deri sa ka ardhë, radha tek pejgamberi alayhi salatu wasalam. Mushrikët kanë sulmu, pejgamberi sallallahu alayhi wasallam ka mbet me pak njerëz. Andaj Allahu thot: "Laqad nasarakumullahu fi mawatin katira." Allahu ju ka ndihmuar në shumë betejë. O yawm Hunain, edhe ditën e Hunenit, Allahu ju ka ndihmuar. Fitoria nëse vjen vetëm prej Allahut. Idh a'jabatkum kathratukum kur juve ju ka mahnit numri juaj, wadaqat alejkum al-ardu bima rahubat dhe juve u është ngushtu kjo shkretir e gjerë, thumë me wallejtum mudbirin, pasaj ikë duke e këthi shpinën tuaj. Dhe kjo ka ndodhë me muslimat. Kanë ikë musliman nga kjo betej, dhe kanë këthi shpinën betejës edhe vetë pe Amerit Alehi as-salatu wasalam. Kur kanë njësë musliman të ikin, ne thamë se pe Amerit as-salatu në betej në luft i ka marë këto atë tuleka, këto që ka e kanë pranu islamin. Mirë po këto kur janë afru afër Hunenit, apo do me thonë, kur janë largu pak nga Mekja, nuk e kanë di se kur dhe takohen më armikun. Andaj kanë qëndru në pjesën e prapë me të ushtrisë. Edhe për e këtyre ka pat musliman, të cilve u është mbjell imani mirë në zemrat e tyre. Për e tyre ka pat musliman, të cilat endekën pat probleme me imanin e tyre, dhe për e tyre ka pat mushrika, si Safuan ibn Umeje. Mushrik ka qenë, se ka pranu dinin Allah, po ka dalë betej me pejgamberin alayhi as-salatu wasalam, për disa shkaqe, një prej shkaqeve është ta rruaj armatimin cilin ja ka dhënë me qira pejgamberit alayhi as-salatu wasalam. Kur është përdaj ushtria dhe ka ik, njëni prej tyre, a ish vllau i Safuan ibn Umeje, Keldet ibn Umeje, kur e ka pa ushtrin tu hik, ka thonë, batale sihr, u prish sihri, që ki sihr bas ka thonë. Për ka? Për pejgamberin alayhi as-salatu wasalam. Ki sihirbazi i cili na ka bo magji, ju prish magjia, se është e hub beteja.
Pastaj Safuani, i cili natë kohë mushrik ka qenë, ka thonë mbyllë gojen Allahut vraft. Për ne më mirë është të na vrasen i Qureshi, a është pejgamberi alayhi salatu wasalam, se sa të na vrasin që këto cilët kanë dalë sot në luftë kundër neve. Prej këtyre tulekave, ka pat njerëz cilët nuk kanë ditë çfarë të bëjnë. A është haku me muslimant, do të thonë a është Islami hak, apo është haku me fenë e vjetër cilën e kanë pat. Prej tyre ka qenë Suhejl ibn Amri, radiallahu ta'ala, cilit ende imani nuk i është mbjell mirë në zemër. Suhejl ibn Amri ka esë në përbetej si njerë pjantë, s'ka di qëfar të boje. Pastaj e ka taku Ikrime ibn Abi Jahl, i cili nga pjesa e prapë me ushtrisë është njësë për para, në vend ku ka mbet për Amri alihi salatu selam. Dhe Suhejl i ka thonë, ku shkon o Ikrime? Ka thonë, ne kemi adhuru zotra, për shkak se nuk i kina pat trut mirë, se kina pat mendje në atë kohë, kër i kimi adhuru zotra tonë. Ka thonë, a ka që shpejt kjo fej hinin zemrën të ndë? Ka thonë, po, pasha Allah. Pa ka thonë, qëfar i thuk saj? Qëfar i thuk saj gjendje? Ki thonë se është pejgamberi Allahut, ashtu e hub betejen. Ka thonë, kjo është ndorë të Allahut, nuk është ndorë të ati. Ajo është njërë. Është pejgamberi Allahut. E ka kuptu se ki njeri, është pejgamberi alayhi salatu wasalam, është njërë si kret njërzit tjerë. Edhe se kjo, fitorja edhe humbja, është ndorë të Allahut azza wa jalla. Pastaj Suhejli i është bashkangjit Ikrimes edhe kanë ecë përpara. Prej tyre ka pat cilët këndesh të avrasin për Amerin Alisatus. Ka dalë luft në atë, mushrik ka qenë. Ama ka vendosje sa të dalin betej, on do të avras për Amerin Sosin. Aje Shejbe ibn Uthman, radiallahu ta'ala, i cilin atë kohë ka qenë mushrik. Mirë po kur e ka sulmu për Amerin Sosin, për Amerin Alisatus, e ka vërej se shfar do në boje, pastaj e ka ndalu edhe, ndoshta e keni di gjuras një ka vendos dorën në bidjokse, ka bo dua për atë, pastaj ka thonë, pasi që ishte njeriu më i urrejtur të kunu, bo njeriu më i dashur. A ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe prej tyre, për shembull, njerëz cilët kanë thonë se këto hewazin ka me ishti derin perendim, ndet. Ka diqoj ndet ushtrin, deri sa të mitën krejt, ndet. Ajo është Ebu Sufjan, Ebu Sufjan ibn Harb, udhëheci i Qurejshve, i cili ka qëndru prapa dhe është gëzu, ka qenë musliman. Mirë po jo me iman si duhet. Është gëzu kur muslimant ka nisë të humbin. Dhe ka thonë nuk e shoh fundin e këtyre përvecë ndet. Në perendim. Këto dishin deri në perendim këto. Edhepse gjendja e Busufjanit ka ndryshu pasaj dhe është përmirsu edhe islami i ti është bo, dhe me thonë islam shembulor, kjo ka qenë gjendja e ti në betejen e Hunenit. Pe Ameri Alihi Salatu Veselam ka qenë në radhët e para shtash në balafaqim me armikun. Çdo udhëheqës, qoftë në luftë apo udhëheqës, domethënë sundimtar, çfarë do të qoftë, kur të vijë domethënë në raste si rasti pejgamberit alayhi salatu wasalam, e ve pak në pikpyetje postin e tij. Domethënë edhe ajo vlen për këtë vend apo për këtë punë me sakrifiku. Mirë po kjo nuk ka qenë rasti pejgamberit alayhi salatu wasalam. E para se është pejgamber nuk është udhëheqës si thjesht sekret udhëheqësit të tjerë. E dita e ka pat haram. Nëse besimtarët e kanë haram tikin nga beteja të dezertojnë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka pat shumë më shumë haram. Edhe shumë gjinah më të madh se sa besimtarët tjerë. Edhe treta pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është shembulltyr në çdo aspekt tjetër. Edhe në luftë. Se ki njeri asnjëherë nuk e kthen shpinën e tij. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sendi par kur është nis nga Mekja, ka mund ta marrë kalin më të mirë të arabëve dhe dalën luft kundër Hewazin edhe Thaqif. Mirë po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka marrë mushkën e tij, cila ka pat emrin Duldul. Pse ka marrë mushk? Për shkak se mushka në atë kohë, në për lufta, e thon dietar, ka qenë e njohshme si kafshë e cila nuk është për të sulmuar shpejt dhe për t'u larguar shpejt. Për t'u larguar shpejt. Për shkak se si të sulmosh nuk mund të largohesh më atë shpejt. Pejgamberi alayhi salatu wasalam me këtë ka dashur të thosë besimtarve se ne nuk e kina mendën kthejna. Ne shkojmë dhe qëndrojmë deri në fund. Deri në fund. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam si krejt musliman tjerë ka shpresuar shehidllok. Ka shpresuar të bëre shehid, nëse edhe në betejë. Por Allahu azza wa jall s'ka dashur që mos bëjnë tjerë prej munafikëve dhe kafirave batalë sihr. U prish sihri i këtij, që mos ta ndonjmoje pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Andaj, pejgamberi alayhi salatu wasalam, kur është balafaqu me ushtrinë e Thaqifit edhe Hewazin, e ka shti mushkën e ti, të cilën e kënë bajt,
Ebu Sufjan ibn al-Harith, ki nuk është Ebu Sufjan ibn Harb, nuk është Ebu Sufjani, do me thonë, uvheci i Mekelive, është Ebu Sufjan ibn al-Harith. Këtë Ebu Sufjanin e kina përmen dersin e kalum, prej atyre cilët e kanë pranu islamin për para ardhjes pe Amerit sallallahu alaihi wasallam Meke. Ebu Sufjan ibn al-Harith e ka kap mushken e pe Amerit sallallahu alaihi wasallam për njanin dizgin dhe për tjetrin dizgin e ka kap el-Abbas ibn Abdul Muttalib radiallahu ta'ala anhu. Këto di kanë qenë në radhën e parë me pe Amerit sallallahu alaihi wasallam prej tjerve cilët kanë bet. Kanë qenë Usam ibn Zejd. Sa vjet i ka pat Usam? 5-16 vjet. Usam ibn Zejd, prej matë të rive në këtë ushtri, ka qëndru me qëto 10-12 veta, 15 vetat, sa kanë qenë me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Prej tyre ka qenë Omeri radiallahu ta'ala. Prej tyre ka qenë Aliu radiallahu ta'ala anhu. Këto njerëz kanë qëndru me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Pastaj pejgamberi alaihi salatu wasallam e kanë pasë ato sulmojnë dhe e kanë ofendu pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Pastaj pejgamberi alaihi salatu wasallam ka përsërit thënien e tij të njohshme: "Ana an-nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib." Un jam profet, nuk jam gënjeshtër. Un jam i biri Abdul Muttalibit. Me thëm nipi i Abdul Muttalibit. Djetarë kanë thënë, kur e ka thënë pejgamberi alaihi salatu wasallam, e ka thënë për ato në dy aspekte. Aspekti i parë, nëse është me kantar të ahiretit edhe të qielit, ene në nebiju la kedhib. Unë jam profet, nuk jam gënjeshtër. Kjo është me kantar të Allahut azze u gjelë. A nëse është me kantar, se si i matë një punë, kush është, cili është prej cilës kabile dhe ki është prej kabiles jetër, ene bnu Abdul Muttalib, unë jam nipi Abdul Muttalibit, i cili ka qenë shejhu i Arabëve, prej njerëzve matë njohur të Arabëve. Në me thonë, me kriteret dinjas, unë jam prej të pare. Me kriteret të ahireti dhe të Allahut, unë jam i pari. Ska ma i mirë se unë. Pastaj pejgamberi alaihi salatu wasalam i ka thonë Abbasit radiallahu ta'ala, o Abbas, thiri musliman. Sepse Abbasi e ka pat zanin shumë të lartë. Thuhet se Abbasi radiallahu ta'ala anhu, kur ka shku në Medinë të jetoje, ka jetu në rrethinën e Medinës, dhe kur është dash të thire puntorin e vetë shërbetorin, e ka thirë pime një qështë Medinës e ka ndigju puntori në qështë në tjetër. Dhe me thone, ka kani njofshëm të sahabet si njeriu me zamat nartë. Andaj pejgamberi sasem ka thonë, o Abbas, thiri muslimat. Mirë po jo krejtë, dim dhe të mi se një thira Abbas, se disa ma o gati se kënë mrinë meke. Ka thonë, thiri ashab e shëgjara, ata cilet e kënë bo bejatur rriduat, cilet kënë prezentu marveshin e Hudejbjes. Pastaj, Abbas i ka thonë, o ju muslimat, o ju cilët keni prezentu në besatimin e Ridwanit, ju thret i dërguari Allahut alaihi salatu wassalam. Pastaj ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o Abbas, çta është thirrje më specifike? Jo krejt prej tyre. Thirrje ensart. A pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur vjen zoti te kush mbështetet? Pas Allahut, tek ensart. Se çdo herë kur ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam zort, është mbështet tek ensart pas Allahut azza wa jalla. Ka thonë si thirrje ensart. Pastaj Abbasi ka thirë ensart radiallahu ta'ala anhum. Edhe ka alë transmitim se me njëherë uvheci i tire ka thonë, ja lebejk, ja lebejk, përgjigjna ja Rasulallah. Pastaj pejgamberi alaihi salatu wasalam ka thonë, o Abbas, thire një prej kabileve të ensarve. Dhe pejgamberi Abbasi e ka thirë mu atë kabile cilën ja ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasalam. Për disa qaste, kanë ardhë këto tek pejgamberi alaihi salatu wasalam. Dhe jënë bosa vetë. Jënë bo dikundi 100 vetë. Jënë bo dikundi 100 vetë. Kjo është 1% e ushtrisë muslimanve për afërsisht. Këto kur kënarë të kpeameri alihi salatu e selam, mushrikët, dhe me thone, këtë marë punën pak si salamas në këtë kohë. Se këtë mendu, krejtë këtë shku në dimysim këto, edhe usos punë e muslimanve. Edhe din djekin këto derin qabe. Dhe diluftojmë këto mrenda qabes. Mirë po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i kanë nxit sahabët se nëse në këtë moment ne, më thonë, nuk qëndrojnë, usos puna jo. Edhe pejgamberi alaihi salatu wasallam i ka urdhnu sahabët të shtin mushrikët. Derisa ka ardhur transmetim se sahabët i kanë dhë shpatat e tyre. Ne kur thonë i kanë dhë shpatat, mendojnë se kjo biri murit u dha ajo shpatë. Ato shpata nuk janë bash nesër e mendojnë, janë shpata plastike. As shpata pleki, do të thonë lakohen minia. Shpatat në atë kohë kanë qenë armatimi kryesor cilën e kanë pat njerëzit. Andaj i kanë dhënë kujdes të veçantë. Kur i kanë thënë, do të thonë për shkak se u kanë rrah helmetave të hekurit,
apo prazmoreve prej zingjirave të hekurit, e kur i kanë ra peste tera 100 herë, pas asaj është thia ju. Me thonë, e disa tra me duhet për të thini shpat. Edhe ka ardhë se sahabe, do me thonë, kanë sulmu qaq, deri sa shumica e tyre e kanë thin nga di shpat. Edhe i kanë shti mushrikat. Dhe me thonë, qëtash pak është ndryshu baraspesha në bete. Kur e kanë pa muslimat, tjerë cilët ma janë largu, se pejgamberi alayhi salatu wasallam me këtë grup i shtin kaq numër të madh mushrikëve, kanë nisë kthehen nga një. Kanë nisë muhaxhirin, kanë nisë ansar, kanë nisë kabilet, një nga një të riorganizohen. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wasallam i kanë nxit sahabët dhe ka thonë, çtash ndryshoi baraspeshën e betejës, çtash ne jena në sulm, edhe ato dhe ikin. Kur e kanë dëgjuar musliman të tjerë thirrjen e pejgamberit alayhi salatu wasallam, kanë ardhë që të ndihmojnë për Amerin s.a.s. Andaj thot Allahu për këtë gjendjet besimtarve, thot Allahu, thumme enzel Allahu sekinetehu ala rasuli. Pastaj Allahu ka zbri sekinen e ti. Qëka është sekinen? Qetësi. Përshak se qetësia u dhecit në këto raste është sendi domosdoshën. Allahu ka zbrit qetësin zemrën e për Amerit alayhi s.a.s. I ka marë punt me gjakt ftohtësi. Edhe për Amerin sallallahu alayhi wasallam i ka thirë musliman, do me thoni, i ka ndërmar dosende me gjak ftohtësi, nuk e mos bo panik. Dhe kjo ka qenë prej Allahu të azhevëgjel. Thot Allahu, Allahu ka zbrit sekinen tek pejgamberi i ti. Thot u alel mu'minin dhe ka zbrit sekinen tek besimtar. Tek to një qina të kret. Të kret, thot e Shaukani, Allahu pasaj ka zbrit sekinen të kret këto 10,000 sa kanë qenë prej besimtarëve, do me thonë dikundi rreth këtij numrit. Wa enzele gjunude lem të rouha, pasaj Allahu ka zbrit ushtri, cilën ju nuk e kini pa, do me thonë Gjibrili edhe me lek tjertë Allahu subhanahu wa ta'ala. Pasaj ka marrë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një grusht me rër dhe ka hedh ka armiku dhe ka thonë ela shahet il wuju, ju nxifshin ftyrat edhe ju qorofshin sit. Edhe u janë qorru sit dhe ka nist kolitin nga ki pluhur cilin e ka hedh pejgamberi alaihi salatu wasallam krejt ushtarët e tyre. Me thënë krejt ushtarët e tyre e kanë ndjej këtë nësit e tyre nga hedhja cilën e ka bo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ushtria e këtyre ka nist tërhiqet dhe nga dar. Janë tërhek deri sa i kalon ganimetin, fmit i kalon. U a kalon fmit e tyre armikut. Andaj thot Allahu subhanahu wa ta'ala wa'adhdhaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. Pastaj Allahu i ka dënu ata cilët kanë bërë kufër dhe kjo është problemi për kafirat. Çfarë është adhabi? Adhabi është ikish nga betejë, dezertojsh duke e lënë gruën dhe fëmijën tënd në dorë të armikut, duke e lënë pasurinë tënde në dorë të armikut. Kjo është adhabi, dënimi i cilin ua ka dërguar Allahu tyre njerëzve të cilët kanë dalë në betejë kundër pejgamberit alayhi as-salatu wasalam. Pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shpejt e ka riorganizuar ushtrin dhe ka vendos disa udhëheqës dhe ka urdhënuar që këto njerëz t'i ndjekin derisa të shkojnë. Ku shkojnë, ne t'i ndjekim. Pejgamberi alayhi as-salatu wasalam ka dërguar disa prej sahabëve dhe disa çeta t'i ndjekin këto njerëz derisa kanë ardhur në një vend i cili quhet Al-Awtas. Në këtë vend, domethënë ka qenë një vend ku ka pat bashkë me palma turmave, ka ndodh pak ma shumë balafaqim mes muslimanve edhe mushrikve, derisa është vran numëri madh i mushrikve. Po ashtu me një vend tjetër afër ati i cili e ka emrin e Nahle, muslimat kanë vran shumë prej mushrikve. Në Hunej, në atë vend, nuk jënë vran shumë. As prej muslimanve dashon numërin, as prej mushrikve. Mirë po në Autas edhe Nahle jënë vran shumë prej mushrikve, e prej muslimanve nuk jënë vran gati se asnja. Djetarë kër i këmë përmend numërin e të vramve muslimanve, këmë përmend vetëm 4. I ka përmend Ibn Ishaku në sirën e ti me emër se kush janë këto 4 cilat janë vranë këtë betejë. Dikush mund të those, si mundët kaq betejë e madhe dhe krejt i kina vesh 4 vete janë vranë. Ne thamë se mushrikët kër i këmë prit musliman edhe i këmë lanë të hinë këtë ngushtit si ka sulmu me qëpar? Me shigjeta. Andaj krejt ato që ka hinë në këtë ngushtit, gati se krejt kanë qenë të plagos, mirë po, pak prej tyre jonë vra. Jonë vra vetëm 4 prej sahabëve në Hunejn. Ndërsa prej mushrikve në Hunejn, gati se asnjë nuk është vra. Ati në fillim, gati se asnjë. Mirë po në Autas edhe në Nahle, është vra numër i madhë prej tyre. Thuat se prej Hewazin, do me thonë, prej Thekif, Beni Malik, Thekifit, do me thonë, një
familje, fis i tyre, apo dege e Hewazin, jenë vra 72, edhe di prej alatve cilët i këmar dikun din galar. Ndërsa jenë vra prej një fisit tjetër të Hewazin, dikun di 300 bura. Edhe kjo ndoshtë është për nura më të mdhi, ku është vra kaq numër i madh i mushrikëve në betej. Prej, do me thonë Beni Nasr ibn Muawije, jenë vra me qindra, kanë thonë djetartë, nuk e kanë përcaktuar numrin e saktë. Kur themi dikundi rreth 1000 apo mbi 1000 prej mushrikëve janë vrarë në këtë betejë, derisa mushrikët kanë ikë deri në Taif. E rruga nga Mekja për Taif ka pat vetëm një rrugë në atë kohë. Edhe kjo ka qenë vetëm hyrje dhe dalje për në Taif. S'ka pat rrugë tjetër. Dush dalish nga Taif i morë ka kjo rrugë. Dush tish, mendoj mos ka kjo hyrje. Andaj mushrikët kanë hyrë në Taif, e cila ka qenë, domethënë, vendbanim me kështjellat në vojë. Me thënë në kodër, edhe kënë ika tje dikun 80 km nga Mekja është Taif, edhe Pejgamberi sa sen ka vendos një rëthakim Taifit, kjo është betejë në veti. Qëfar kanë bo muslimat me ganimetin? Pejgamberi sa sen e ka lanë ganimetin në Gjirane. Gjirane e kina përmend umren, kush ka konë ders, umre e Gjirane, së një prej umreve cilat i kina përmend. Është një vend afër Hunenit, aty e ka mledh krejt ganimetin, plaçkën e luftës, edhe familjet e, do me thonë, Hewazin dhe Thekifit. Pasta i ka shku në Taif, pasi i ka në kry betejën e Taif, sepse për Ameris të se i ka mbajt në rethakim, këmbo, do me thonë, disa dit ka zgjatë kjo, disa prej djetarve, ka thonë 40 net ka zgjatë rethakimi, ma lalem nuk ka zgjatë, do me thonë, ka zgjatë mes 5025 netve. Për Ameris të se ka vendosë që t'ilane, edhe është këthi, pas asaj, do me thonë, ato kanartë si muslima, dhe me thonë kanar dhe e kam pranu fejnë Allah subhanahu wa ta'ala, një numër i tyre, që ki për shembul udheci i tyre në këtë betej ka arë si muslima, mirë po pjesa tjetër e Thekifit se ka pranu islami vetëm se vitin e ashën, vitin e natë, dhe me thonë atëherë kanar dhe e kam pranu fejnë Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ka qenë, dhe me thonë, ganimeti i cilin e kanë marë muslimon nga kjo betej. Ka përmendim në Ishaku se muslimant në basi janë largu, du me thonë, qafirat nga beteja, i kanon gratë edhe fmitë e tyre. Vetëm gra ka pat dikundi 6.000 gra. 6.000 gra i kanë marë kit gratë. As kush s'ka të mesin qitet. Krejt dhe shkën luft. Disa prej djetarve ka thonë 6.000 gratë edhe fmitë. Ama shumisa djetarve kanë mendimi se 6.000 janë vetëm gratë pa fmitë. Mund të mendojna, me thonë, sa fmitë ka patë. Ka pat 24.000 deve. 24.000 deve, sot devja me e lirë është 1.000 euro. Mund të aboni e sot, me thonë sa kushton kjo. Ka pat 40.000 deve. Dhen. 40.000 deve. Ka pat 4 aukje. Aukje është njësi mace për ari dhe argjend në kone për Amerit Alihin Salat Osem. Ka pat 4 aukje të mdoja të argjendit. Ajo është dikundi 150 kg argjend. 150 kg argjend. Në me thonë, folim për një pasuri të madhe cilët muslimat se këm pa dherin këtë ko. Pejgamberi alihi salatu selam ka vendos që ndarjen e kësaj pasurije të boje pasit kthehen nga Taif. Janë këthi muslimat nga Taif, nga dikundi mas 20 ditve, dhe Pejgamberi salatu selam ka njësë të shpërndaje ganimeti. Ama si e ka shpërndaje Pejgamberi salatu selam? Kjo është një prej derseve më të mdha në këtë betejë. Ajo është se si Pejgamberi sa selem e ka shiku këtë dinjan. Mënirën se në farm, do me thonë forme, e ka shiku dinjan dhe pasurin e kësaj dinjas. Ka arë Pejgamberi sa selem në Gjirane dhe udhëhecit e kabileve, si Ebu Sufjani, Akra ibn Habis, edhe Ujejn ibn Hesb, kën ardh, ti thujnë Pejgamberi sa selem, ne jemi udhëheqës, dhe neve duhet në japish ma shumë prej tjerë. Ka arë Ebu Sufjani, ka thonë Pejgamberi sa selem, atë pëlqenjë këto deve të Ebu Sufjan. Ka thonë pëlqenjë, ka thonë meri 100. 100 deve. 100 deve ka 1.000 euro? 100.000 euro. Sot folim, kjo është ma e lira deve. Ha? Ka thonë meri 100. Ka arë Akra ibn Habis. Ka thonë ja Rasulallah mu, ka thonë ti kje 100 deve. Ka arë Ujejn ibn Husn, ka thonë amu, ka thonë edhe ti kje 100 deve. Ka përmend ibn Ishaku 9 bura, cilë u ka thonë për Ameri Sosinem, ka 100 deve. Dhe disa ka artë njëni prej udhecve, jo ka që i mathë. Pejgamberi sasem i ka dhonë 60 deve. Pastaj e ka bani poezi, se i jep
Akra edhe Ujenes edhe Busufjanit, e qka janë babalart e tyre ma të vlefshën se baba jenë. E pe Ameri Sazem ka desh këtë poezi t'ja tregoje Bubekri se shiko se qfar thot filani për mu. Ama pe Ameri Ali Sazem nuk ka dit poezi. Andaj e ka ndru, me thoni ka ndru disa fjalë me një strofë. Pastaj ka qeshe Bubekri, ka thonë ja Rasulana, nuk është ashtu kjo strofë. Ki varg nuk është kshu, e ke ndrishu. Wa ma allemnahu shi'ra, wa ma jim beghile. Thot Allahu ne, pe Ameri Sazem si kina mësu poezi. As nuk i takon pe Ameri Sazem, mirët me poezi, se ka kush mirët me poezi. Si dhe qoftë, Ebu Bekri radiallahu ta'ala an, i ka të regu se ki këti cilit i ke donë 6 dirë, i donë edhe 4 deve. Pas te ka thonë për Amerisë, thire filan. Në thonë bere të ka, ta bëjnë ali mua betë matë. Ka thonë ki njeri, ja Rasulallah, ati imve u ke donë, ka 100 mund ke donë 6 dirë, unë i donë 4 deve, ti e mi barabartë në ato. Ka thonë për Amerisë, sëllim, a me ndonë ti se, kur, me thonë, kur va japë une, juve 6 ditë ma pak se atyre se e bëj këtë nga kooperacia, ka thonë pasha Allahun, kisha pat pasuri, sa janë ferrat, e një drunit ati, se drujt në përshetin kanë ferrat. Ka thonë, ja kisha dhonë krejt, dhe nuk do të ndjeshit kooperac. Krejt va kisha dhonë. Pastaj ja ka të regu mënirën, se si ne muslimat mendojna për këtë dinja. Edhe ai sahabja është bo pishmat. Andaj, Safuan ibn Umeje, pe Amiri Sosem, mushrik ka qenë, apo? Ne thamë se Safuan ibn Umeje në këtë betej, ka qenë mushrik. Mirë po ka artek pe Amiri Ali Sosem, tja paguje tirane e armatimit. Pastaj pe Amiri Sosem ka thonë, o Safuan, atë pëlqin këto deve? Ka thonë, pëlqin ja Rasulallah. Ka thonë, merë prej tire sa të dush. Ka thonë, thot Safuani, vazhdoj të mjape pe Amiri Ali Sosem deve, deri sa mu bo njeri i dashur. Deri sa ka desh të... Më ka fillu të adose pe Amerin Alihi Salatu Sam. Mirë po ja ka dhënë deve. Pastaj thot ja nisi të mfole se si ai e shef këtë pasuri dhe këtë mat. Edhe ka artë transmitim se Safuani i ka refuzu. Në me thot është bint me fjallët e pe Amerit Alihi Salatu Sam. Se unë nuk e du. Në me thot as tiran ka artë as tiran për armatimin cilën ja ka marrë pe Amerit Alihi Salatu Sam. Edhe pse atë dit e ka pranu fejnë Allahu Subhanehu Teala. Prej sendeve cilat kanë ndodhë gjatë do me thonë darjes ganimetit, plashkës luftës, arse plot prej beduinve, arabve, kën ardhë dhe kën lip prej plashkës, edhe pse, do me thonë, dështë asë kën bërë kur gjonë betej, kretë kën hikë. Ama pe Ameri Sasen ju ka dhonë. Deri sa e kën kretë pe Ameri Sasen për gjiben e ti. Edhe i është në gjitë gjibja me një dru, do me thonë, për një degë, nga ana tjetër e krefin këto beduinët na jepo Muhammed se nuk është pasuria jot, as pasuria e babës tante. Pastaj ka thonë për Ameri Ali Salso, lishonja gjiben te me o njerës, se pasha Allahun, këtë pasuri Allahun mu më ka thonë vetëm njët pesë të ndasa. Në me thonë, El Humus i takon Allahun dhe të dërguarit të ti Ali Salso. Në me thonë, miret një e pesëta nga udhëheci. Pastaj ka grupet caktu me kujtë ndaci, do me thonë, jetimave, fukarave, tafërnve të për Ameri Ali Salso. Pastaj thotë për Ameri Salso, edhe këtë njët pesëtën, u akthe juve. Do me thonë, edhe këtë juve dvaja. Se së mbaj këtë njësën për vete. Edhe pe Ameri Alihi Salatu Veselam ka vazhdu të ujape muslimane. Deri sa, ensart kanë dëgju se pe Ameri Sallallahu Alihi Veselam u ka dhonë disa prej burave të kabiles veci, Ebu Sufjani edhe tjertë. Edhe kjo i ka prek pak. Edhe jenë mlef me nive ensart dhe udhecit e tire dhe kanë thonë pe Ameri Alihi Salatu Veselam ujep kurejshve, do me thonë njerëzve të kabiles vetë, ndërsa shpatat tonë e ndëjon të lakta me gjakun e tyre. Shpatat tona deri dje i kina luftu qirimin e Mekës. E a ju jep nga 100 deve dhe neve nuk nalen kur gjan. Nuk nalen kur gjan. Pastaj pe Ameri Sasem kanë digju prej disa prej sahave se ensart janë duke u anku. Edhe ka thirë në bledhim min një her me ensart dhe me udhecin e tyre. E ka thirë Saadin radiallahu ta'ala dhe ka thonë o Saad. Bele gani ankum keda vë keda. Më ka ardhë se ju, në me thonë lajmi se ju i një të folë kështu edhe kështu. Ka thonë qashtu është ja Rasulallah. Ka thonë po ti çfarë mendon? Dhe me thonë mi intereson mendimi jotë. Ka thonë unë jam me popullin tim. Dhe me thonë unë e kom mendimin atim. Kedhon e Ebu Sufjanit 100. Ne deri dje kina luftuën e ina vrame ato. Pastaj pe Ameri Sase ka thonë thiri krejtën sa. Dhe i ka thiri pe Ameri Alihi Salatu Sam. Pastaj ka mbajt një fjalin pe Ameri Sallallahu Alihi Sallam. Ka thonë unë ju kam dhënë njerëzve prej tyre dhe me thonë. Qka u kam dhënë? Dhe unë jap ati cilin mendoj se ende nuk është stabil në fe. Ndërsa
e daj, do me thënë nuk jap ati i cili është me i dashur të kune. Ka pat një prej sahabëve, sa e ka pranu islamin. Pejgamberi sa se hiç si ka dhënë. Ka thonë ja Resulullah filani, ka thonë filanit nuk i jap për shkak se ai ka imam dhe s'ka dashuri për këtë dinjë. Dhe ki sahabje e ka ndiju këtë fjallë. Dhe ka thonë pasha Allah, të ma kishin dhënë kitë dinjë dhe qka ka në ta. Dhe këtë fjallë të pejgamberit alaihi salatu wasalam, e kisha marrë fjallën e pejgamberit alaihi salatu wasalam. Se kjo është dëshmi prej pejgamberit Allah, se ki njerë ka zemrën e ti imam fortë. Pastaj pejgamberi sa zem ka thonë, pasha Allah në esar, kom ardhë nga Mekja dhe u kom gjetë juve të devijuar. Pastaj Allahu në përmes mua ju ka udhëzuar ju. Kom ardhë nga Mekja dhe u kom gjetë juve në fesat. Pastaj Allahu Azze u Gjell ju ka pajtuar se Eusi dhe Hazregji kom bo luft midis veti. Pastaj ka përmend disa sende për Ameri Alehi Salatu Vosera. Edhe prej sendeve cilat ua ka përmend ka thonë, mbytët Mekë a do të vazhdoj të jetojnë Mekë apo do të kthehen në Medinë. Pastaj thash el mahya mahyakum, thash jeta është vendi i tuaj dhe vdekja është në vendin tuaj. Pastaj ensartë kanë ul krijen e tyre. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë, pasha Allahun, nëse krejt njerëzit zgjedhin një rrugë, edhe ensarët zgjedhin një rrugë, pasha Allahun unë kisha zgjedhur rrugën e ensarëve. Me thonë, ju jeni njerëz zgjedhur, andaj unë ju zgjedh dhe ju ruj, duke mos ju dhonë juve nga kjo pasuri. Për shkak se qëllimet tu janë këtë betej, janë vetëm për Allah, nuk keni ardhë ju për këtë, nuk keni ardhë ju për pasuri, keni ardhë ju të luftoni për hirtë Allah të asgjogje. Pasta ju ka thonë për Ameris, pasen, a nuk jeni të knaqur që njerëzit kthehen me dynjana për shtepi tuja, dhe ju të kthehen me për Amerin Allahut. Dhe nësartë kanë thonë, jemi të knaqur me ndarjen e pejgamberit Allah. Pastaj pejgamberi sasen ka thonë, mirë po, nëse ju thoshit cilat, këto fjallë cilat unë do t'i them, njerëzit kishin thonë qashtu është, ju mund të them një, ke artë nga Mekja i dobet, i përjashtun nga vendi jot, dhe ne t'kemi ndihmu, ke artë nga Mekja fukara, dhe ne t'kemi pasuru. Pastaj sahabet kanë thonë, jo, ja Rasulallah, jemi të knaqur me ndarjen e pejgamberit Allahut alaihi assalatu wasalam. Do me thonë pejgamberi sasinë ua ka tregu mirësi cilat i kanë ato ndaj pejgamberit alaihi assalatu wasalam, dhe nuk ua ka mohu mirësi dhe sakrificat e shumta cilat i kanë pat ndaj pejgamberit sallallahu për pejgamberin alaihi assalatu wasalam. Dhe me këtë ensar do me thonë janë pajtu me ndarjen e pejgamberit alaihi assalatu wasalam, e kanë bë umren dhe janë nis, do me thonë, pas umrës për në qitetin e pejgamberit alaihi assalatu wasalam, dhe thamë se gjatë rrugës ka ardhë Sheikh Malik ibn Aufi dhe ka, do me thonë, e ka pranu fejnë Allah subhanahu wa ta'ala bashkë me disa prej udhëzve të thekifit, nërsa pjesa tjetër e Taif, dikundi pas një vjeti, e kanë pranu fejnë Allah subhanahu wa ta'ala. Lusim Allahu azza wa jall që të na falë neve gjinahet dhe të na mësoj dinin ashtu si çdon Allahu azza wa jall. Lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të afat gjinahet gjithë muslimanve, kudo që janë, qofshin gjallë apo të vdekët. Lusim Allahun azze u gjelë të i mëshiroj prindrit tanë, ashtu si që në kënrit dhe kanë bo sabër ndaj neve kur kënë mi qenë dvegjel. Lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të ndihman muslimanve dhe ti të fuaforcon kamët në hakë kudë që janë. Wa akhiru da'wanani, alhamdulillahi rabbil alamin.